Dërsa Ministria e Punëve të Brendshme të Serbisë ka njoftuar gjatë paraditës së sotme se dje janë ndaluar 4 policë të Kosovës e një është dërguar në mbajtje. Sipas tyre, 4 pjesëtarë të policisë së Kosovës janë ndaluar e një është dërguar në mbajtje. Ky është zëvendësdrejtori i policisë së Kosovës, Dejan Janković. Sipas ministrisë serbe, ata janë ndaluar gjatë kontrollit në kufi të Serbisë për shkak të kontrolleve të sigurisë, ndërsa për bllokimin prej mbi 15 orëve të qytetarëve të Kosovës, MPB-ja serbe tha se qytetarët e Kosovës nuk janë ndaluar vetëm pse bartin pasaporta të Republikës së Kosovës, mirëpo tha se janë shtuar masat e sigurisë. Kjo komunikat e Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë ka ardhur më herët se sa deklarimi i kryeministit që tash së fundmi tha se edhe 4 policët shqiptar atje janë liruar.